Shkuap rubrikën pa mare, e sonde në këtë rubrikë, kam tëftum dy futbolis, në fakt një një vazhdo në më qenë futbolist aktiv, e tjetër për më duke që e ka marë sërëzësht me lion këtë sport, me mund sonde është debatik surre dhe kushtër mëshica, me më rama dhe misardot. Mas pari për futbolista, ty të thojnë portjarë, jo futbolist, kështu që qysh për jam bojmë kësaj pune? Kur të më thojnë futbolist, edhe kur s'u komendon, thëmë jo, një portier. Kur thëmë portier, tani e shti vetën dhe futbolistët. A ki një futbolën, a jo? Alo, jo, zëtër. Po prasë më ta bunë e harë. Isë pasë si pas në arru me ekë. Tha zhvalojnë kështë shumë dilë për kinë studio. Jo, mira, mira. Së na dy vërën të kena, mirë. Futbolën zërtaresht nuk jom deklaru kështu që jom tërhek. Po prasë më ta bunë e harë ceremonie kështu. Po i shkon mirë, e meritajnë është ta. A të ora, a bujmë një ba? E meritan, po. E meritan, e meritan se ka dhonë shumë. Po të premtojnë publikerë, se ke dhonë shumë. Ke dhonë shumë për... Për futbolën dhe për Prishtinën. Nëse ma bojnë një ceremoni për me lënë futbolën e lo, me bujmë se ma bojnë kove vazhdu. Për vete i kanë. Ja, okej, okay. Kështu si po të abojmë ceremoninë, se ma mi për abojmë ceremoninë. To arkejt për tjera atë e rritë, thonë, atë abojmë qatë ceremoninë ma shpejt. Fillëmisht kalëzëm në qysh pjushkan puna, me qak më mirëne, apo bëni kampion Prishtina, ajo, jeni të ngecë, ka pak, dhene, dhene. Na, kësmet kampion jemi, kemi pos vështirësi dhe do kemi, për shka ka stadiumit, për ka shumë që, për kemi shumë të lashe, po, jena të shku në rrugë të mirë dhe besej që dëshponi kampion. Kështu që... A ka qenë e letrë këthimin Kosovë të prej Prishtinë, sa këtë kështë të shku edhe të bo karirë në tërkomtarë? Në thënë drejta, në ka qenë shumë fështirë, se edhe për vetë faktin kushtet qenë shumë, shumë kësia, se shumë thonë, kam pritë shumë ma mirë edhe kushtet ma të mirë, po... Gjdo njëri dhe të mu ambientu me rrethën dhe me kushtet që i kemi. Këto kushtet që i kemi nuk muna me ndryshu për momentin. Presim që pak të në gjenerot të të reja me posë kusht e matë mire. Dhe që atër zdo milion futbolën të bërë. Debatiki, që shë kalon, që shë kalon, kërë shku atje, që është e ka gjithë, një, s'ka ndryshu për so, një. Sa përket për me përfundu karjerën, dhe sa dhe një që më hanë zemë venin, nuk e kam njëtë milion. S'po kam kënë milion më ropa. A jo, a? Ja, s'po ka. A i një gati për pytjet me cilat keni më përgjigj me reketa regulatë dëne, përgjigjën me postë me jo. Edhe Mandena ka të një pse po, ose pse jo. Vështë shkonë edhe një ven Ani. Aja, jo, Ani. Kitë përgjigje të shkonë Ani. Tregëm një a keni pas rast për keni menu të shakon femën. Që më shpak, ka një herë. Po, normal. Me thonë drejten, shumë ka menu se kur pisho dhe telefonjere, kësha thonë, kësha pos shumë fështirë me zgjedhë. Se unë mendej që për femra është ma fështirë për me zgjedhë se për meshkuj. Kështu që... Ma është pak në shëshninë tonë është pak ma ndryshe, me të thonë drejta, kështu që... Edhe këtu i kina mendu në erë. Po, edhe ne, kam mendu. Sidomos tash në garën kërë kam qenë për asamblest. Jenë dy vene për femra të rezervume, ma letë e shkoposmi. Shkoj di të sa vota i tani, kështë e hisë, pa, shumë vota ti bo për ndryshe. Po, po, votat, falenderoj ata që më kanë votu. Qëta kanë falë besimin e kësësane? Sigurisht, une do të mundona që prapë të jem ajë që kam qenë, do të... Zëri tyre i fuqishëm. Zëri tyre, gjithmonë kam thënë se do të jem zëri sportiste, por kjo edhe do të ndohë. Okej. A kene vjetë në herë diqka? Po, dhe batek? Jo. S'ki vjetë, për shambull, as kumbla të këjshita. Ja, kumbla të këjshita. Për ekspertin. Për një vjetë, ja, e po të fërën. Nuk të ashtë me shku me vjetë 200 Rolexa. Normal. Më ndohet që përmenem për ato ashtë që shku në Dubai. Më si në na. Në qatar. E kumë të. Qarë ekspertin, i cilës fush e konë, i cilës pëm. Pëm. Cila është fruta? Kumbat në kam përqyjë, se rezështë. Po, si këna Leonon është asë mollët. Po, në mëndë, këti i ka përqyjë fëtone. Që shijat. Me shku me vjeve me ta pat shijen e afa, jo, më së vlen. A keni po asë në herë fotografi të në e femë nësë nudën telefon?
Kështu në telefon... Me raket një herë përgjëgjëm, andej. Të dytë, një, dhe, tre. E këna po... Këtim për ma kjerë së usysh, me majtë në telefon kështu në... Jo, jo, telefon, a ke pos, në e thamë... A ke po, a ke pos. A ke pos. A ke mboj, do më thamë. A ke një pos, në telefon. Kur asë për shambull të nëjë modele, sa? Ja, modele i këna poshtë, veç më pomi, ja, ka vazhdu. Ka vazhdu, këna po diko në e farveni. Bashkë i këna këshur shtë. Se këna po screenshot atë diqka me mojta në telefonat. Qëto i këna këshur bashkë? Vazhdu i mirë sartë që telefonin shesha se sene, kështu që s'ka nevoj me rujtim. Nëse të mërë male. Okej, të regom një a këni qena herë në burg. Dejmë para bërgem. Se qaj Me në Ukrajinë ka qenë në rast, këna posë në më smarveshë, kemi qenë, vetë jemi afru burgut, i kam po ata mrena, po me isin aji, me një shak, kur kam qenë, kur kam lidhë në Ukrajinë. Në Ukrajinë. Une, në këtë gjykatën e rejë që i kanë që atje, në atë pjesën atje, në shkune edhe me po ambientin, kur su konë kur kushës, jem shku, është mëra, po është një, Kështu mëra pa grille vështë një farë veni, kur vinë ata sigurisht burgosnet për gjykime që i kanë, kështu që më hi me po një arë qyshë është, farë ndjenë. A një qyshë është? Edhe, kur jë më hi, me ndjeme që kur të mbylli derën e ka atë bravën dhe ka me qelen, të lak? Edhe mete? Meta me. So? Deri so e ardhën, di kush ma që derën, u ko në premte, mas dite, ka posë shumë letë mundësi. Me me ditë honën? Po të dikush ala se shku që e kish një qelës, erdhe e hape derën edhe... Dole, veç është ndjenje kise, vërtetë. Okej. Okay. Tregom një a keni vesh në herë fustan. Në po. Hajde. Si, ndo një herë kur mledhe më së shes një, po ma shumë me familjen, e familje gjonë edhe... E kena këto tripat me bo... Më vesh me fustana. Ja, me vesh me fustana, po me bo rolet ndryshme diqka. Edhe ka si prej temna që veshën me teshat moshkuje, me na ira, bojnë na i musteqe diqka. Moshkulli me bo femën, për me bo diqka ma ndryshme. Ma atraktive. Ma atraktive, është qaj e fort. Kështu që... A një që shtëre ke kështëre? Ma se i gotë, ma është datë kanajt mirë. Sfar ljosi kërë. Kë ka mujtë me vishë për në ersi tjetër, kër kanë lujtë futbol. Se tupin në mesin në më shumë ku dhe ka morë. E kur shumë zurose. Në përstan më letë. Njerë, ishëm të lotë në banesë, edhe nëse që u vesha, bol u bo shohu më rena familjes, po thashajt dalë edhe dhe disha që dikush të lojgjës, pa nejtë të hymja se lojnë. Edhe kishëm atë flutërën, kështo, më shefa pak styrën, edhe kër i ndolja një të lojgjës shohu, kështo, Ka këthi krytën dhe përshet një do kom, qëto me do... Muskoj. Muskoj, me kështë dhe qëka bu... Qëfar kom? Edhe u konë shumë fane që e. Okej, të regom një, a keni dërgu në erë naj mesaj gabim? Po, ma. Ka ndodhë disarë. Ka ndodhë. Edhe, a ka eskallu në një pjusë të atave? Jena në zërë shpejtë. Kështë që si në kështë shrujtë grus për shambull, ose përse në hapi motrën? Në kënë konë... Për masave të ronda. Për masave të ronda, për me skalu aqë shumë. Për qëto sana futbolistë, të zemë pak ma... Dinë mi divju sanët pak, dinë mund zirë. Se... Më njerë me një top botë, edhe në futbolë, edhe në futbolë dëshme me nuk shpejtë. E qesëm lojnë, anë në detër e qesëm. E ndronohë në Nuk ju ka eskallu në qësë situatë, janë? Jena të kuptur shumë. A i keni këthy në herë veshët në dyqanë, masë që i keni ble dhe i keni veshë? Usë më ka ndohë. Jo. Jo, që ka ndohë. Falëtëm një a keni këshyrë në herë falë. Veshë nëse, kërë e kom veshë, e kom po që është numëri jo i duhen, jo shku e kom këthy e kom a numëri tjetërë. E të një modele. A keni këshyrë në herë falë? Për hajgare, po. Falla që se të kofë... Kur bleve në shto që të fanë, taj gara. Ju familje e madhe, që asë keni atë. Dhe dhe në faltore, zhe s'ka gjonë. Ka ndodhë, po. Po si besaj, nuk i besaj. Po dhe kur në të s'kësha besuho. Në dhe ba të këti ku? Po dhe nuk shtonë në familje, që lëna një thatë di me këshirë filxanë. E kini rrugë gotë. Edhe fillan e kini rrugë gjatë, pas keme shku këtë. Pa shemi kalli që të kësha, jo t'i shka ke motë. Po, nuk bërë me besu këty nëse, me ndaj që mjenë gjërat kota.
Okej. Djem, nëse keni diçka për fund më shtu, falim dirit që këtë shumë të sinqet në përgjigjet e juja. Shashtu edhe... diçka është apo pyjtje ti, po s'ki raket në thonë po ose jo, kështë se le. Ama, haj. Ama raketin të në, vëtër me pyjtë. Ja, okej. Falim dirit shumë që këtë sot, falim dirit që e të regutë edhe një anë tjetër përpës anës sportive. Edhe po uroj që është shumë shpejt me u taku në rubrikat tona dhe tjera. Falim dirit për ftesë, Nati. Alba, falim dirit. Falim dirit, zove juve. Sukses. Thank you.